Unë deshta me thonë që mu se më intereson mendimi i tjerve, edhe erdha ajo, edhe ma tha mu qashtu, edhe krejt në rregull, ti veç e din çka kena fol. O veç një sekond, Po lem se të flas. di qa Lem keni të flas se fol. plasa. Po ti nuk e s'po di lem- qa keni fol. Po ti kur si e kam lën me Po çu që dhe- kjo është esenca, Po ti do me fol për kallzova Benitën jashtë. Eliona. Nuk është ty më interesu që ka Oh fol my ajo me God. ty. Okej, li, pro, hajt, se s'po flas më. Se debati është për mua e Jo, nuk Londrimin. po flas mu. Vjen këtu me më Jo, kallzu se që ke s'është fol me e vërtet. Benitën. S'është ty më interesu. Hajt, okej. S'është. Hajt mo. Benita, Benita, Benita. Zot na ruj. Fol me mu. A E deshte pse me e fol? ka ki qef me Andrea, thu se une, veç jem ka të flas për Benitën. Kur të fola në ty për Benitën, Jashtë ma hajt. për mene. Kur të Jashtë fola ma në për ty mene. për Benitën, hajt, Jashtë ti e fol. për mene. Fol. Jashtë ti e Fol, për kur mene. të fola në Kush ty e për përmeni Benitën. jashtë? Ti ja Jo, une. ti po ki Kush e qef me përmeni? sjell Ti ja qashtu. une. Jo, Ec, se rikto, s'është e vërtet rikto. hiç. Mos reago qështu. E pse po ma... No, E mos pse po reago ki qështu, qef... mos koj, s'është nevoja, okej? Ani bre, po mos ma përmend, mos ti e ma, ke përmend, mos ma ja. bë thu se unë në çdo debat po ta Po ti përmend prapë pse Benitën. si ti çka ka fol ajo me mua? No, veç një sekond, po Qa- ti si kam lë me çu në fund.